Shatrat Skurraj dhe Shkopet lidhen përmes kësaj ure pasarel, e cila gjatë këtij dimri është dëmtuar. Ja shpëtuam edhe këtë herë. Ishte kputur gjë, shumë e kputur. Rruga që lidh dy fshatrat është shumë e gjatë, ndaj rreth 25 vite më parë u ndërtua kjo ur. Tani që është dëmtuar, banorët kanë frikë se ju rrezikohet jeta. Për të mos rënë lumin mat, ecin duke u mbajtur nëpër kavo. Këtu ka shumë rrezik sepse dimri është pak i fort dhe ka morrë shumë të fort dimrit dhe ajo ka përdedhur urën. Zona Skurrajs është një fshat turistik edhe breku i lumit. Tu ka viti se edhe turistat huj kanë lëvizur, po edhe sot vinë vizitorë shumë. Edhe në këtë urë bëjnë videoklip edhe për dasma, për shifte, fjesë. Se nuk kalohet, kalohet me shumë vështirësi, me raport. Në dy fshatat dhe varrezat si komunikojmë. Me pjesën në asajnë? Po, pjesën më tonë. Atë rrezikohet në i moshe tretë, si i thonë se kalim moshat treta. Pra e lidhe lajgjën tonë me rrugën e Burrelit, që është kryesore që në kanë nxitë në e shumë matë punë. Edhe nxitë edhe fshatrat Galatë, Malbardhë, që e njërë si lëvizim dy kratë rrugës. Atë e në rralë dytë ashtë edhe për turizmin, që zhvillon turizmin, në zonë turizmin zalorë, në kone e verës më këtë periud, që lëvizin edhe familjar me familje, dhe më thamë me fëmijë të vegjël se duan me dalin krahët për tim lumit, duan me eksploru natyrën më shumë. Kena edhe 100 fshatra turistik. Disa vite më parë, kjo ur është rikonstruktuar nga banorët e kësaj zone. Banorët thonë se nuk kanë mundësi ekonomike ta riparojnë sërish dhe kanë kërkuar ndihmën e bashkisë së Kurbinit. Kena po kërkesa edhe bashkisë për këtë ur për me ndërtuar dhe nuk ka marrë kush gjëna parasysh. Ura pasareli është nënshtruar dy herë rikonstruksionit, në vitin 2014 dhe në 2017, nga organizata jo fitimprurëse, nga komuna dhe nga vetë banorët.